Këto tre javë kanë qenë të treja javët me shifra të rritura përsa i përket numrit të infektuarve. Pra, java e 6 ka qenë numri rreth 7.739 dhe vetëm në javën e 7 ka filluar një rënje shumë e lehtë e numrit të infektuarve, por gjithmonë kjo në varësi të numrit të testeve. Që do të thotë, në rast se numri i testeve ka qenë 4.000 dhe numri i infektuarve ka qenë lart. Për të njëjtin numër testesh. Jo për të njëjtin numër testesh, sepse sot kanë qenë testet më pak se 3.000 dhe shifrat e të infektuarve kanë qenë dhe dia tere më fal, dhe shifrat e infektuarve kanë qenë më pak. Mos harroj që ne ne raportojmë për një ditë më mbrapa. Atëherë i referohet ditës së diel. Dhe un po të thonë, jam dakord. Atëherë dje po të them, dje. Numri i testeve më pak se 3.000 dhe numri i infektuarve më pak se 1.000. Dhe këto shifra kanë shkuar gjithmonë në raport të drejtë për drejtë me njëra tjetrën. Kur janë rritur testet, është rritur dhe numri i infektuarve. Por ajo që nuk është vërejtur dhe që nuk thuhet nga qeveria, ka qenë pozitiviteti i këtyre testeve. Dhe normalisht ka disa indikator për këto testime që është një pozitivitet nga 5 dhe maksimumi deri në 10%. Ndërkohë që tek ne, ky pozitivitet ka qenë gjithmonë në shifrat mbi 20%.